Zgjedhjet e parakoshme po duan të gjitha partit opozitare, por për mënyrën e shkuarjes deri te to, nuk janë të një mendimi. Partia Demokratike e Kosovës insiston se për zgjedhjet e parakoshme duhet të shpërndahet kuvendi përmes mocionit. Nuk jam me sigurt se ai kemi votat sepse dim që kërkohen 80 vota që të bëhet shpërndarja e kuvendit, prandaj mendoj që është pjesë e liderve të partive opozitare që të konkretizojnë se si do të hecim përpara. Mirëpo, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës janë kundër këtij propozimi. Sipas tyre, kryeministri Albin Kurti duhet të japë dorëheqje e më pas të organizohen zgjedhjet. Që shikimi pas qëndrimin, ai qëndrim vazhdon ende, që ne presim dorëheqjen e kryeministrit Kurti, sa më shpejt të dorëheqet është më mirë për qytetarët e Republikës Kosovës, sepse kemi hyrë në vitin e 4 dhe gjithçka është dështim në gjitha dikasteret e kësaj qeverie. Alianca nuk e bën këtë për shkak se kjo është një taktikë me shkuën zgjedhjen mund mes forrikut, kur mendon se e ka diasporën këtu. Dhe kur i njëjti mendon që të ikë për përgjegjësive dhe dështimeve që kanë ndodhur. Ndërkaq që nga partia në pushtet thonë se do të ndihmojnë opozitën që të shpërndahet kuvendi nëse ajo koordinohet për një datë të caktuar. Është opozita ajo që po kërkon zgjedhje dhe nëse opozita kërkon zgjedhje të reja, ne jemi të gatshëm që të shkojmë në zgjedhje të reja. Nëse ata dështojnë që të, si më thonë, të koordinohen me ne për një datë caktuar, ne jemi të gatshëm të shkojmë deri në fund të mandatit. Ndërkohë, deputetët do të mbajnë seancë të enjtën ku në rendite janë votimi i disa marrëveshjeve ndërkombëtare dhe projekt ligjeve. Derisa të premten, do të ketë seancë për shqyrtimin e projekt rezolutës të AAK-s për 3 vjet qeverisje.